Solli, po të ishe president me mandat e plot, si do të dukej veri ju në fund të mandatit tuaj? Unë, a do ta kishim këtë gjendje të tensionit? Jo, nuk do ta kishim dhe siç e dini në kohën sa kum qenë president, po edhe më njëherë mbas asaj kur kum qenë zëvendës kryeministri, por ne kemi pas disa ministri dhe ne e filluam praktikisht me mosat e reciprocitetit në atë kohë. Dhe Kogjomir e kemi menegjuar atë dhe atëherë filluan takimet tona, fillojnë një farë dialogu i heshtur mes Serbisë dhe Kosovës dhe po të kisha qenë... A, do të kishit pasur fuqi importante mbrapsur influencën e Serbisë në veri? Absolutisht po, por arsye se Serbia çka ka bërë? Vetëm e ka shfrytzuar atë vakumin që ne kemi krijuar në Veriu, ata e kanë shfrytzuar dhe e kanë plotësuar. Vakumin e krijuam ne, thonë. Është ne kemi krijuar atë vakum dhe këtë distancim e kemi krijuar ne, por arsye se me veprimet tona ne kemi bërë atë. Do të integroj më mirë Veriu me ju president? Absolutisht po, por integrimi nuk bëhet nga politika. Unë sot e shoh si të pamundur që të shkohet dhe të bindesh një qytetar të Mitrovicës të Veriut që thotë unë jam qytetar i Republikës Kosovës dhe të mban pasaportën e Kosovës. E pa mundur, por unë do të bindi atë prej fillimit bashkëpunimit ekonomik. Marrëveshja 4 shtatorit në SBA, president Pacolli, kryesisht adreson nevojat e zhvillimit ekonomik. E gjithë kjo të përkthehet në shpresë për të rritë. Jam i lumtur që ka ndodhur. Patëm dhe njohjen e Izraelit, një njohje shumë substanciale. Jam i lumtur që ka ndodhur ai takim dhe rëndësia është jashtëzakonisht e madhe, jam duke thënë disa herë, është hera po që një kryeministër i Kosovës në shpinë e bardh do të thotë debaton orë dhe orë gjatë me kreun e shtete, me prezidentin e shtetet e bashkuat Amerikës, bili nat po thu që 4 shtatori edhe një njohje. Po thu që 4 shtatori është në trajektorën tonë, në trasën tonë. 4 shtatori mbetet një takim historik, i cili asesi nuk duhet stagnohet aty, por të vazhdohet implementimi. Korrespondon me çësien tonë për ekonomi? Absolutisht, është ajo çësia ime, dhe aty është zgjidhja. Aty është themra e Akilit dhe ju them edhe një herë se unë jam taku disa herë edhe me zotin Grenell dhe me ekspertët e shtëpisë bardhë dhe është edhe një elaborat cilin e kanë përgatitur mënyra se si zgjidhet Veriu. Pa e coptuar Kosovën, pa s'ka nevojë. Pa e korrigju kufit, por të krijohet një mundësi me një pjesë territorit të Serbisë, një pjesë territorit të Kosovës Veriore, të krijohet një zonë e lirë ekonomike që ndër kufitare, si mbas shembullit të zonës lirë ekonomike në mes dy shteteve Koreas Verit dhe të Jugut, që ishte një zonë ku çdo ditë vdesin njerëzit, e sot ajo zonë inkuadron... Kjo është modeli që i juaj? Mbi 310.000. Modeli juaj që shpin ka normaliteti? Absolutisht po. Kjo ishte edhe ideja pse unë filloa me themelimin e zonës lirë ekonomike në dy komunat, Mitrovica dhe Gjakov. Dhe kjo, Mitrovica kështe si bazë, ishte që ajo të vazhdoj edhe në altë, edhe në pjesën e Veriut. Që raporte keni me Zotin Biden, me prezidentin e SBA-s? Po, unë... Keni apo s'keni raporte? Kam raporte, unë Zotin Biden e njof që nga koha kur ai sa ishte në senatin Amerikan, dhe në vitin 2004, 2005, 2006, ju e dini se unë kum ljubu jashtë zakoni shumë shtetet bashkuat Amerikës, por pavarësin e Kosovës, dhe në atë kohë, AKR-ja ka lindë në vërtet në Washington, ju në Kosovë. AKR-ja ka lindë në Washington? Ka lindë në Washington, është Alliance for New Kosovo, është ka lindë në Washington. Nga? Ideja e? Ka qenë si kompani ljubuse në Washington, e themeluan nga unë, dhe është odheqë nga eksponent shumë të lartë të politikës amerikane. Dhe aty... A pretendon që Zoti Biden të jap dinamizëm... Në disa takime me rëndësi që kemi pas në Washington, Zoti Biden ka qenë një kontribus i madh me si president shteti sot i SBA-ve, që pritni rolin për Kosovën?
por ai atëherë ka qenë një mbështetës i madh i pavarësisë të Kosovës dhe ka qenë një prej lobistëve kryesor praktikisht kauzës të pavarësisë të Kosovës.